Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni: çfarë prapaskena është rrezikshme po luan nga presidenti serb Vučić në kurriz të Kosovës? Apo bëjnë pazar liderët kosovarë me territorin e shtetit për të shpëtuar nga gjykata speciale? Cilat janë kompromiset e reja që pritet të bëhen me Serbinë? A qëndron oligarkët Devolli pas nismës për themelimin e partisë së re prej deputetëve të pakënaqur në vetëvendosje? Kush janë pronarët e vërtetë të kompanive të naftës që çarkullojnë qindra miliona euro në vit? Në gjajet e vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova sot.